Sot Iraqna, që i ka rrëfyer historinë e tij të biznesit në vitin 1995 dhe kalvarinë e peripecive që kaloi si një biznesmen i asaj kohe, deri në shkatrimin që i solli shteti në aspektin financiar, deri edhe në goditjen dhe terrorin që i shkaktoi familjes së tij. Sipas tij, shteti i Berishës në ato kohë grabiti tokën pranë ambasadës amerikane me qëllim që ta merrte shiku i asaj kohe për të përgjuar amerikanët. Bleva 270 metra katror tokë pranë ambasadës amerikane. Ishte tokë shtet ajo që bleva. Pagova parat, u bë projekti dhe filluan punimet. Pasi filluan punimet, isha në Itali dhe kur u ktheva në Shqipëri pas një jave, vëllai më thotë që të kanë marrë objektin. Shkoj atje dhe shoh që po punonin të tjerë në objektin tim. Dhe i them, çfarë po bënin objektin tim? Aty del njëri dhe më thotë, ik nga këtu ose do të betonojmë këtu. Ti nuk ke punë me ne, ke punë me bashkinë. Ne na e ka dhënë bashkia. Me pak fjalë ishte bërë një grabitje objektit tim nga bashkia që në atë kohë drejtonte Salik Elmendi, nën siglën e PD-s dhe Berishës. Bashkia kishte marrë vendim që ja kishte dhënë truallin një firmë ndërtimi nga Vlora. Takova drejtuesin e firmës së ndërtimit, dhe ai më tha që kishte marrë projektin për ndërtimin apartamenteve për punonjësit e shikut. Në tokën time po ndërtoheshin apartamente për shik, ndërsa katin e parë do ta merrte Tritan Shehu për ta bërë klinik, dhe ashtu u bë fillimisht. Vendi ishte shumë i sigurt se ishte pranë ambasadës. Aty kisha projektuar apartamentin e familjes sime, por nuk ndodhi. Shteti ma mori, shteti ma bëri këtë gjëm. Shiku mori truallin tim afër ambasadës amerikane. Për çfarë i duheshin shik apartamentet pranë ambasadës për të përgjuar amerikanët? Ko më vonë mësova që kjo ishte e vërtet, që kjo ishte arsyeja. Betejë ime vijoi pasi hodha në gjyq bashkinë dhe fitova gjyqin, por kjo nuk ishte më rëndësi pasi ata ma kishin marrë truallin. Ishte zaptuar, u shpreh Sot Iraq Naçi. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.